Spak ka marrë si të pandehur kryebashkiakun socialist të Mallakastrës, Qerim Ismailaj. Në njoftimin e prokurorisë së posaçme, thue se nda Ismailajt është regjistruar procedimi penal në akuzën falsifikimi i vulave, i stampave ose i formularve. Pas marrjes si të pandehur të kryetarit të bashkisë Mallakastër, Partia Demokratike ka reaguar përmes sekretarit të përgjithshëm Gazmend Bardhi. Me anë të një postimi në Facebook, numri 2 i PD-s mirëpriti aktin e prokurorisë së posaçme antikorrupsion duke u shprehur se përmes vettingut në politik duhet të zhbëhet modeli i politikanit gangster. Pas këtij vendimi në mbrojtje të Qerim Ismailajt ka dalë ish zëvendës kryeministri Erjon Braçe, i cili përmes një postimi në rrjetet sociale shkruan se nuk mund të quhet gangster një njeri i cili emigron, punon dhe kërkon të paguhet për atë që bën. Sipas Braçes, dekriminalizimi po shërben si amnisti për gangsterët e vërtet në politik. Kryetari Bashkisë Mallakastër rezulton i dënuar me 3 vite burg në Greqi për 2 vepra penale. Pas hetimeve të kryera nga prokuroria, kryebashkiaku i denoncuar nga Partia Demokratike rezulton me probleme me ligjin e dekriminalizimit. Sipas prokurorisë shqiptare, ai është dënuar në vitin 2000 me vendim të formës së prerë nga një gjykatë greke për 2 vepra penale. Por ky dënim në Shqipëri korrespondon me një dënim vetëm me gjop për një vepër penale. Verifikimi u krye pas denoncimit të Partisë Demokratike në janar të vitit 2020, me pretendimin se Ismaila ishte dënuar për kryerjen e veprimeve të dhunshme në Greqi, por se nuk e ka vuajtur dënimin.